Këtu ka 10 vjetë që unë vinë këtë bibliotekë me menimin me kalu një po. Dhe më thanë, nga vetja gjykoj që ma mirë këto, lexoj një libër se sa të ri me shokë në kafe, le të diskutojmë cila parti fiton, kush humbet, çka është korrupsioni dhe gjëra tjera jashtë natyrës tonë. Kam marrë shkollën e mesme, kam marrë institutin e lartë bujqësor në vitin 1981. Shumë njerëz kur më pyesin, thonë çka ke punuar? Thamë unë kam punuar si zogu kur bjen borë, që lviz nga një pemë tjetër me gjetë veten. Kjo mungesë në vendin tonë, që nuk i jepet rëndësi librit, ato është veprimtaria njerëzore, ato është dituria njerëzore, ato është eksperienca njerëzore, ato është evolucioni njerëzor, ato është jeta njerëzore. Emanuel Conti thot diçka të bukur. Shkenca është dija njerëzore organizuar, ndërsa mençuria është jeta e organizuar. Se kulturën e zhvillimit të arsimit, ne e kena shumë bërë. Të vjen keq sot që të rritë nuk janë të apasonu mas libra. Unë vërej edhe në moshën teme që sa ullëm dikun me pi kafe i shofë me i celular për para. Nuk është gjë e keqe, për gjithë se cila ka kohën e vetë. Unë sa të kam frënë dhe të lexoj. Dhe me thanë, e ja u këshilloj që libri të merr me veti. Unë ja u këshilloj ju dhe shumë si puna juj, mas që doni libër. Njerin e shtën pa vetdia. Vetdia vjen ma vonë. Pa vetdia është natyra njerëzore, njeriu vjen nga natyra, janë instiktet, dhe vetdia është kultura që merr gjatë jetës.